me zhvillimet e ditës së sotme. 201 pasuri janë sekuestruar nga SPAK dhe më pas janë konfiskuar nga gjykata në 3 vitet e fundit të konsideruara si të vendosura nga aktivitetet të palishme. Paratë e pista janë investuar më së shumti në troja, apartamente dhe makina. Trojet në zonat ndryshme të vendit janë pasuria më shpeshe sekuestruar nga prokuroria e posaçme dhe më pas e konfiskuar edhe nga gjykata, si e bler me paratë të konsideruara të pista. Të zonat e 3 viteve të fundit analizuara nga TV-Klan treguan se nga viti 2021, me kërkesë të SPAK u vu në sekuestro 86 troje ku përfshihen sipërfaqet tokë, trual dhe ar, dhe 27 prej tyre janë konfiskuar dhe i kanë kaluar shtetit. Për pjesën tjetër vijojnë proceset gjyqësore. 67 apartamente dhe garazhe gjithashtu ju gjetën të pajustifikuara personave që u hetuan nga SPAK gjatë të njëjtës periudhë, duke bërë atë pasurinë e dytë më të investuar nga krimi. Makinat janë një tjetër pasuri ku investohet sipas hetimeve nga personazhe të lidhur me aktivitetet kriminale, kryesisht me trafikun e drogave. Prokuroria e posaçme sekuestroi gjatë 3 viteve 48 mjete, ku përfshihen në pjesën më të madhe makina, por edhe mjete ujore. 37 janë konfiskuar dhe i kanë kaluar shtetit. Nga ana tjetër është vënë sekuestruar për shoqëri tregtare në nivelin 100% aksioneve ose jo për 38 kompani që kanë rezultuar sipas SPAK të bën qarkullim të parave të pista. Gjatë vitit 2023, një pjesë e konsiderueshme pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara ka qenë të lidhura me hetimet për akuzat e korrupsionit të zyrtarëve të lartë dhe pastrimit të parave.